Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do janë bimet të cilat mund t'i përdorni për të kuruar artritin, ideale pas moshës 40 vjeçare. Disa bime mjekësore kanë efekte antiinflamatore që ndihmojnë në qetësimin e dhimbjeve të artritit, sidomos ati reumatoid. Megjithatë, është e rëndësishme të njohësh efektet anësore të dozave që duhen marrë. Por çfarë është artriti? Artriti është një sëmundje autoimune që shkakton dhimbje dhe përkeqësime të artikulacioneve. Shenja që prek të dy anët të trupit dhe zhvillohet në mënyrë progresive. Kur godet një artikulacion, mund të përfshijë atë edhe në anën tjetër. Për shkak të përparimit të simptomave, sëmundja konsiderohet kronike. Në fakt, për shumë persona mund të ndikojë të aktivitetet e përditshme, dhimbjet gjithashtu mund të manifestohet me ndërprerje, me episode lehtësimi dhe dhimbje shumë të forta. Shenjat e artritit reumatoid mund të jenë të lehta dhe ose të rënda në varësi të stadit të sëmundjes. Diagnostifikimi mund të shkojë në kohë dhe mund të ndihmojë në parandalimin e shenjave të dhimbjeve akute. Në çdo rast, edhe nëse dhimbja zhduket, këshillohet të konsultoheni me mjekun. Manifestohet me patologji që përfshin edhe problemet të ndryshme si që janë, dhimbjet në kyçe në njërën ose të dy anët e trupit, humbje e funksionit të artikulacioneve. Por cilat janë bimet që qetësojnë në trajtimin e artritit? Aloe vera. Aloe vera është një bimë mjekësore më popullore në trajtimin e disa sëmundjeve, njihet që në kohët e lashta për përfitimet e saj, triale, është një ilaç alternativ për shqetësime të ndryshme. Për këtë arsye, aplikimi gjelit që gjendet në brëndësitë të gjethëve të aloe verës ndihmon në qetësimin e dhimbjeve të artritit reumatoid, gjithashtu stimulon qarkullimin dhe parandalon disa shqetësime të lëkurës, si psoriaza dhe alergji të ndryshme. Merrni një sasi gjeli aloe vera e nxirrni nga gjethet e kësaj bime dhe aplikoni në artikulacionet përmes një masazhi delikat. E përsërisni këto veprim çdo mbrëmje përpara se të shkoni për të fjetur, në mënyrë që të trajtoni problemin artikulacioneve tuaja dhe të qetësoni gjithashtu edhe dhimbjet e forta që mund të keni në nyje dhe në kockat tuaja. Gjingjeri. Gjingjeri mund të qetësojë dhimbjet e artritit reumatoid. Një prej trajtimeve më të mira natyrale për të reduktuar shenjat e artritit është edhe gjingjeri. Falë përmbajtja së gjingjerit, ai ka një efekt anti-inflamator që redukton entjen, ngushtësimin dhe dhimbjen. Çaji është mënyra tradicionale për të konsumuar këtë erëzë. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Një lukë kafeje me gjingjer hidhen në një filxhan me ujë të vluar. Mund të pijen 2 ose 3 herë në ditë. Megjithatë, do të gjeni edhe formë kompresash ose kapsulash. Për aplikime lokale mund të përdorni edhe vajin e tij. Fama e gjingjerit njihet gjerësisht, sidomos për trajtimin e problemeve të ndryshme respiratore, andaj përfitoni nga rasti edhe gjingjerin e përdorni edhe në trajtimin e problemeve tuaja të nyjeve, duke i qetësuar ato dhe duke i mbajtur më të forta. Një tjetër ushqim që duhet të përfshini është çaji jeshil. Çaji jeshil është një nga burimet më të mira të vlerave për qetësimin e dhimbjeve të artritit reumatoid. Falë vetive të tij antioksiduese dhe përbërësve anti-inflamator që mbrojnë artikulacionet, është një nga pijet më të mira që mund të trajtoj problemin tuaj. Mund të konsumojnë si pije ose si kompresa dhe të aplikohet si vaj, por gjithashtu mund të ndihmoj edhe në trajtimin e artikulacioneve tuaja në mënyrë më të lehtë. Përdorimi këtyre mjeteve praktike është ideale për të trajtuar problemet e reumatizmës, sidomos të artritit reumatoid, e cila është një nga faktorët kryesor që ndikon drejt për së drejti në cilësinë e jetës suaj, duke shkaktuar gjithashtu edhe dobësi dhe humbje të vetë kontrolli, gjithashtu edhe rëndes të nyjeve tuaja. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Artriti reumatoid është një sëmundje kronike që prek 1% të popullsisë në botë. Ata që vuajnë për saj janë në kërkim të vazhdueshëm të mënyrave për ta lehtësuar atë.
Në këtë video do ju japim disa këshilla se si të përballeni me të. Artriti reumatoid është një sëmundje autoimune inflamatore kronike, e lidhur me faktorën mjekësor dhe gjenetik, dhe pse është mjaft progres në fushën e trajtimit, njohuritë e pakta vështirësojnë në trajtimin. Për të ndaluar degradimin e sëmundjeve ideale, mund të gjithashtu të lehtësoni fazën fillestare të saj. Por zbulimi i hershëm i saj sidoqoftë nuk është aq i lehtë. Në përgjithësi ka zhvillime të shpejta në vetitë e para me efekte të rëndësishme si nga analizat fizike dhe ajo mendore. Gjithashtu mund të trajtoni dhimbjet nga artriti reumatoid duke vendosur ngrohtësi. Për të qetësuar dhimbjet nga artriti reumatoid ka disa mënyra të thjeshta për të përdorur është edhe ngrohtësia. Shpesh jep një lehtësim të menjëhershëm në zonën e prekur. Me ngrohtësi mund të aplikohen edhe mesazhe me vaj bimor, si dhe ato të bajameve arës kokosit dhe të ullirit. Disa pika vaj esencial si gingerit e ngrohë zonën. Mënyrat të tjera mund t'jenë bulesat elektrike ose një shishe me ujë të ngrohtë. Një mënyrë tjetër është edhe ushqimi. Mënyra më e mirë e ushqyerjes gjithashtu jep lehtësi më afatgjata në rastin e artritit. Përmes disa ushqimeve mund të lehtësohen simptomat dhe të vonoj avancimin e sëmundjeve. Një studim i publikuar së fundmi flet për efikasitetin e ushqimeve si supa me perime, pijet dhe bimët mjekësore, majdanozi, hudhra, patatet e zjera dhe lëngui karotës në panxhar dhe selino. Edhe regjimi ushqimor mes detar një jetës ideal për këto raste, pasi është i pasur me fruta, perime, drithra, peshk, bishtaja, vaj ulliri dhe një konsum i moderuar i verës së kuqe, por kufizon konsumimin e mishit të kuq. Nga ana tjetër është të treguar se lidhja mes për qëndrimit të sëmundjeve dhe ushqimeve alergjike, mund tjetë gjithashtu e dobishme të nënshtrohet provave të alergjisë për të shmangur ushqimet që shkaktojnë inflamacion. Përmirësimi mikrobiomës së zorrëve. Kush zhvuan nga artriti reumatoid shpesh shfaq edhe probleme gastrointestinale. Simptomat mund të jenë entje të përzjera, dhimbje, djegje, gazdra, kapslëk ose diare. Të çrregullime shkaktohen nga ndryshimi i zorrës dhe florës së zorrëve. Përveç përmirësimit në zorrën e ushqyesve, mund të dobishme të përfshini edhe regjime me ushqime të fermentuara ose suplemente probiotike. Këto të fundit merren gjithashtu në stomakun bosh dhe janë bashkë me ushqime të ngrohta. Edhe kurat natyrale bimore mund të ndihmojnë në trajtimin e këtij problemi. Dy kura natyrale bimore qetësojnë inflamacionin dhe dhimbjet e shkaktuara nga artriti reumatoid. Një është temjani indian. Mjekësia e ofron këtë ilaç të shkëlqyer antiinflamator, veçanërisht në rastin e artritit. Përveç se një antiinflamator i fuqishëm natyral, parandalon edhe përkeqësimin e kolagjenit, mendohet se zvogëlon edhe ngurtësimin e dhimbjeve duke lehtësuar lëvizje. Suplementet me gjithatë natyrale duhet të merren gjithmonë nën kontrollin mjekësor. Ky tregues është shumë i rëndësishëm sidomos nëse merrni ilaçe të tjera për të përshpejtuar çdo lloj ndërveprimi të tyre. Këto këshilla mund të përmirësoni në mënyrë mjaft domethënëse simptomat e artritit. Nuk është kurrë lehtë të ndryshoni stilin ton të jetës, por është më mirë që të jetoni pa dhimbje. Artriti është një sëmundje që prek kyçet dhe prek 1% të popullsisë në botë. Më shpesh nga artriti vuajnë femrat e moshave nga 25 deri në 50 vjeç në mbar botën. Përveç medikamenteve, do ju sjellim disa metoda të thjeshta në kushtet e shtëpisë që mund të trajtojnë këto simptoma. Selinoja. Selinoja përmban minerale shumë të rëndësishme të tilla si kaliumi, zinku, ekuri, fosfori, magnezi, vitamina C, vitamina B e të tjera. Në mjekësi popullore, selinoja është përdorur si një ilaç për tensionin e lartë të gjakut dhe për artritin dhe problemet të reumatizmës. Substancat e selinoja me emrin policestin është një përgjegjës për lehtësimin e inflamacionit në rastin e artritit, sidomos atit të osteoartritit. Kompresat me ujë të ngrohtë ose dushi. Kompresat me ujë të ngrohtë ose dushi duket se lehtësojnë dhimbjet e kockave dhe muskujve. Nëse keni dhimbje të kyçeve, aplikoni kompresat të ngrohta. Në energjiku. Ndoshta nuk e dinit, por në energjiku përmban substanca të shumta antiinflamatore dhe është një bimë që përdoret gjerësisht në mjekësinë alternative për dhimbjet e kokës dhe të dhëmbëve. Për të përfituar sa më shumë nga kjo bimë,
sidomos për dhimbjet e artritit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.